Pse jo, keni të drejtë më martu, ndërsa ne andare e një dikur tjetër nuk ka të drejtë më martu. Jo, nuk është qaq tjesht. Une nuk jam kundër kodit civil. E te për një martes, për qënë votën kundër. Une jam veç kundër disa njëra mërënda. Vesh për një martes. Në për disa pyllis dhe vinë nga këja, dash një bëshë sa, të këshyru e këmë një për nalët. E së mundë në rangë këtak, së rëtje, pra në shatë e dëfërdia që e pat një debat. Deputetja Duda Valje, në momentet e fundit e ka anullu pjesëmarrjen në debatin ku të të fliste për në citit e uretis në taj grave. Unë e shumë kjaq kam qenë me tenzion. A ke po ma mirë? Zot, po pas dy injekcion, po ma mirë. Ok, ju e keni përmen se të putet të shumë shpesh e në referu bindje suaj fetare, kërë keni marrë në divetim për me votu një ligjë. Këtë ratë për e kodin CV. Po, qashtu ashtë. Qysh, Endrës, a ke ndru në i mendim? A ke vazhdu me diskutu me vetën e sunet e tjera akter për me ndryshu qëndrimin tënë? Ju, unë nuk i ndryshoj qëndrim kur. Dhe qëre unë shumë interesant për mua është, do më thonë, komuniteti LGBT me mu nuk kanë problem, unë kam mendimin e vetë. Kur jetë të dalë me lupë drejtat, ti duhet me qenë gati se dikush tjetër nuk mendon njëjtë si ti. Është normal, është normal, unë në fakt nuk mendoj. Se jo, kini të drejtë më martu, ndërsa një andare e një dikush tjetër nuk ka të drejtë më martu. Sepse unë e mendoj, jo, nuk është qaq tjesht, nuk është, sepse do me thonë pasoja këtë momenti, masa ne është shumë maj madhë. A ti e pro, do me thonë ishë moment dhe pasoja nuk është qaq tjesht? Jo, jo, unë jam kundër martesa. Martesa dhe pse? Sepse, adin, po, sepse unë e mendoj, edhe jam shumë sigur të se na si shteti, si sistem, si njerës nuk jemi gati për këto. Të, unë e mendoj se tash nuk është kohë. Por, nuk është problemi a je gati, jo, është problemi a është gati personi. Shteti, është personi që përdo në ndërtu jetë. Qërë, nëse është... Pse një personi, dhëtë me andalu me ndërtu jetë. Nëse është deri personi, na nuk jemi prea e një personi gati, do më thonë jeta private, është jeta private, unë nuk e ndërtu. Një grupe të më martu me një grupe. Po, unë e mendoj se është gabim. Po, unë e mendoj se nuk ishë një grupe. Se një grupe dhe një burë ka detë më martu, edhe një burë së kanë detë më martu. Sepse unë e mendoj se është gabim. Po, përë që ka gabim? Është gabim, sepse unë e mendoj se asë një si Kosovë, do me thonë njerës mrenda i Kosovës, asë sistemi i Kosovës nuk është gati për me pranu këto në këtë moment. Po, jeta private, do më thonë, personi LGBT-s. Unë nuk kam. Unë veç... Të përku veç hetërë të të martu. Po, sepse unë përdu me mbrojt familjes në këtë menur. Unë përdu me mbrojt... Do më thonë, qëre nuk është veç, nuk është martesa, bre. është koha pas martesës, do më thonë, nuk mund është ti me caktu tash veç martesa, por pas martesa, ti e ndëndarje ki, ti edhe adoptimi fëmijëve ki edhe krejt, por unë nuk mendoj se emi gati. Ti nuk je tu vetë. Parë menohet ti për të më martu, edhe po thot, dikush tjetër, unë e menohet që ti nuk pa më martu, sepse familja e normale, si pas me e, po thot, nuk është gati me më martu. Po, njo. Qështë shënite? Historikisht nuk është normal, për mu nuk është, unë nuk mu me pranu këto në këtë moment, sepse unë e mendoj, unë nuk e përzi. Unë në fakt nuk jam të marrë me LGBT. It's okay. Jo, si të marrë, ti vota kondrë është e jo. Jo, edhe sa është kondrë. Mos me liu më marrë, qështë e nuk e të marrë. Unë jam veç një deputetja, cili janë shtu mbaj qëndrimin e vetë, edhe unë e mendoj se është gabim. Jo, ti nuk e vishë të përket e ti, edhe kryetari e komisionën për detet e njeri. Po, qështë, edhe unë e përshka të pozitës nuk e mendoj mendim, nuk e ndryshoj mendimet. Po, vështë të drejtar. Po, unë e drejtoj, edhe unë e kam, qësh LGBT ka drejt, për me jam mendimin, edhe unë kam drejt, pa marë parasush se jam kryetare, unë kam drejt me mbaj qëndrimin e vetë, edhe unë e mbaj deri fund. Qësh LGBT, gjusma janë kunder. Gjusma janë kunder. Ata ka kërku dërheqin e jam LGBT? Jo, pse unë me jap dërheqin, përse nuk e mendoj, prej nuk e mendoj njët si komuniteti LGBT. Jo, jo, deputetja, cili ka drejt me jap mendimin e vetë. Nëse LGBT ka mendimin personal se ata kanë drejt, unë e kam drejtet e njët me dalë, është të kej vot, ata nuk kanë vot, të kej vot, po unë e përfasoj njërë cili nuk janë LGBT, edhe unë kam përfat... Ti kërë përfasar, homofoba të përfasar, a? Jo, nuk jam, unë e homofoba, unë e veç, unë e veç, unë jam të mendu se...
se nuk është mirë, edhe une qështuje në qëndraje deri fund. Po ti, kam drejt, a po kam drejt? Ti ki drejt, shumë jenë ki drejt. Deputete e banë qëndrimin ta. Po, unë jam deputetja, edhe në komision për drejtët e njeriut, une, si, do me thonë, qëre, une pozita e një kryetare e komision për drejtët e njeriut, nuk mund me ndryshu mendimin cili une kam. Pozita kur nuk e ndryshoj mendimin cili une kam. Une që do ditë jam të bu, une e mire, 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 mire. Kodit civil është njën e pe instrumente, duke rësore, që të rështetit. Une nuk jam kunder kodit civil. E te për një martes, Vesh për një martes, e ka tërë me që pa shkrejt që të stuat. Une kam pas disa ditë shumë keqe. A është okej une me thonë se nuk është kunder, do me thonë, mendimin cilë une kam. A është okej për me thonë, une nuk mu me pranu sepse nuk jam gati. A është okej me thonë, është kunder feje cilë une përfaqësoj. Pse këto është gabim? Pse është gabim? Shkelë të drejtën e tjetrit. Po jo, a pse une me shkelë drejtën teme për mendimin lirë? Jo, të drejtën të ande. Po nuk mundësht ti nuk mundësht me nxjerë një drejta me shkelë tjetër. Une, si deputetja, jam të përfaqësuar një komunitet cili është kunder. Unë, jam këtu ku jam, përshka ke vota boshnjakve, jo, unë jam, i me eduku ata persona, jo, nuk mund e mund, se une me unduku kur une nuk e mendoj, une kam drejt me mendu qësh une mendoj, qaq, edhe une mendoj, se nuk jemi gati, pranonim bre këto, une, ma vonë, s'po mi intereson, une tash në këtë moment, jam deputetja, cili jam të ufërcu boshnjakve, edhe boshnjakt në Kosovë, une përshka boshnjakve jam tu, unë jam me vota boshnjakve këtu ku jam, Mosejnë, po shka ka lidhje, sa përqin janë LGBT? Pa përqin nuk ka lidhje, pa boshnjak LGBT, pa boshnjak LGBT, qështë ka, une votuës tem nuk ka, edhe unë jam këtu përshka ke vota boshnjakve, edhe tash, qëre, tash është shumë gabim, unë kam qenë shumë kjartë. Na mundemi me bo, mundemi me shku tash me pi kafe dhe me njësërë. Jo, mundemi me shku me pi kafe dhe të... Po, por, prap se prap, nuk mundesh me ndryshu. Pse keni frik për këto? Pse keni frik për një dudat? Së është frik, jo frik, së është të tjesë gjedhën e poplit. Okej, mos e bo një presion, sepse une nuk e ndryshoj mendim. Jo, nuk e ndryshu me mendimin. Ti drejta veta, une drejten veta. Ti me përdojnë familje normale, me përdojnë për një ashtetikon atë drejten tjetër. Pse e kunder familje normale? Pse? Definicioni dhe familje normale është definicioni. Mashkull femër, pika. Jo, yti, kjo është. Pa ti mundesh me... Pse është normale, vishë përshka që mundet me riprodua? Po, edhe këto është një prej pikave. A disa fëmijët në Kosovë janë praktisur në qytetin e qifteve strejt? Pa, në ba, edhe për për qifteve gej, që është fëmijët? Jo, s'ka fëmijët. Jo, që është tash na jemi të, pa mund më adaptu, sepse drejta edhe për adaptim është. Qyre, ti kam japë shumë, ti ki marë shumë material tash unë e di. Jo, në të flikë për në pasit balafaqem. Jo, jo, në balafaqem kur dush, por nune nuk e ndryshoj mendimin. Ti ki mendimin e vetë, unë kam mendimin e vetë. Unë në këtë moment jam deputeta, edhe unë jam kunder. Kaloni bukë.